Po, me që i përmende këtu pika, se më duhet me ndalë pa tjetër. Po. Të gjithë grimerët, po thuaj, se në Kosovë, jo vetëm. Të gjithë fëtyrat publike, para, edhe onë personalisht, para gjirimeve televizive, mund të na vendosin pika për largim të skuqes aty për aty. A konsideru, a nuk duhet t'i përdorim fare këto pika për largimin e skuqes të menjëhershëm, apo ka një mbidozim që shkaktohet? Ekzistojnë disa llojet pikave. Pikat që zakonisht përdoren të ne për skuqe të syve mund të jenë me përmbajtje të kortikosteroideve, të cilët thamë nuk duhet përdoren. Ose... Asë një herë? Asë një nuk duhet përdoren. Sepse këtu duhet, këtu besoj këtë fëtyrat publike që përna djekin kanë me u qenë më të kujdesshëm në këtë informacion. Unë duhet të tregoj drejtë si shkon kjo. Kështu që pikat me kortikosteroide nuk duhet të përdoren asnjëherë. Ato mund të përdoren por me lejen e mjekut. Po. Kur të përdoren me lejen e mjekut, ekzistojnë rregulla si përdoren. E grimerët që i përdoren te klientat 3 herë, 4 herë në ditë për shembull, 5 ditë, 7 ditë, 10 ditë, asa ka vendos mjeku dhe ndërpriten. Okej. Okay. Ato që i përdoren grimerët janë pika tjera. Okej. Okay. Zakonisht përdoren pika të lotit, por me përmbajtje të nafazolinës. Po. Nafazolina është një preparat që i ngushton enët e gjakut. Po. Kur ngushton enët e gjakut, zbardhen syt. Mirë po, dhe atë për fat të keq, masi e përmendëm, mundemi me trajtu përdorën jashtëzakonisht shumë dhe pa kontroll. Dhe ajo mund shkaktoj, mund të dëmtoj. Glaukom nuk shkakton ajo. Okej. Okay. Mirë po, shkakton disa probleme tjera. Kështu që le të kemi kujdes, më mirë të dukemi pak si skuqun. Është interesant sekret se shumë përdoret kjo pika, përveç kortikosteroideve, përdoren edhe këto pika tjera dhe njerëzit i përdoren si lot artificial. Po. Pikat të cilën mund të përdorën para se të mjekut janë pikat e lotit artificial. Po. Mirë po kemi lot artificial të pastër me përmbajtje vetëm të lotit. Vetëm të lotit. Ndërsa këto tjera që kanë nafazolin këto nuk lejohen të përdoren kohë të gjatë. Informacion shumë i rëndësishëm, unë e ndrova vetëm pak temën, kërkoj falje edhe për shikuesit, po. Kjo është shumë rëndësishme. Informacion shumë i rëndësishëm, ndoshta abuzohet jo vetëm nga grimerët, por edhe nga edhe jo vetëm fëtyrat publike, se unë e drejtova prej neve, por gjithë personat që nuk dëshirojnë dalin në një takim, në punë me sy të skuqën përdoren edhe është edhe në farmaci mund të avërtetojmë këta që përdoret dhe abuzohet me to.